E ke paskaron një kak poshtë. Që ka zhyt kati komplet. Kati pa, që ka kati farë. Jo, jo, që ka e shpesha e palatit që zhyt. E është do bëndë që ka... Iq... Së më sënëm nga e dhe. Ua, që ka më si në të, që ka më si. Dhe në dhe. Pas turizm s'ka më. Wow, shifë më. E po që ka... E kloj që në kabën, vërte katastrofë, shikë këtu më. Shifër me. Policia, shifër njerëzit e të shifër. Nështë ta ka dhe nga imë, po. Nështë ta ka dhe nga imë, po. Nështë ta ka dhe nga imë, po. Nështë ta ka dhe Keqë më keqë. Shifër, zhytë komplet. Zhytë komplet. Kjo tjetër. Gjithë mos me e rinë të habi. Nuk vinë mos me e direkt. Kujtohë se puna jam. Në me, gjithë shumë. Tu duke palatë e mirë, palatë e gjithë. Ja, ca s'kam fërë, shikë, shikë. Shpikë, dhe në bimë, në në. Shikë, ha, sa, kështë. Shpi plajë, mund të jenë pa pranumë. Që një të. Ja.
Po, s'ka shumë qirata që nuk është zëve. Normal, që qirata që... Ishtë në verë kërë? Ha, ha. Po, që bëhet të? Katastrofa. Mami, jemi në farë. Jo, jo, zemra, jemi shumë larë, po futë e gjumë. Jemi ajtë larë, këtë zëti se marë përbëm. A zove, da vash, a vash, a vash, a vash, në s'kemi. Në s'kemi në nëzitimë, da marë. Darë, kur të arrim, të arrim. Ha, ma, zove, në Ka ngec fare rrugati, është e pakalushme. Oho, që a thonë? Ndrejta.